Tema ime për sot është ndryshe nga temat që kanë qenë gjatë tyre ditëve. Do shohim dhimbjen në një këndvështrim tjetër, me qenë se unë edhe jam mjeke interniste dhe nuk mund ta shoh si një reanimator dhimbjen, sigurisht. E kam parë në këndvështrimin e mikrobiomës, e cila është një perspektivë e re në mjekësi. Intestini është burimi i çdo sëmundje. Mbi 2000 vjet më përpara, Hipokrati deklaroi se çdo sëmundje ka origjinën në sistemin tretës, duke theksuar në këtë mënyrë njohjen e hershme të rolit qendror të traktit tretës në shëndet. Gjithashtu ai tjetërshtoi se mirëqenia jon formohet nga komuniteti mikrobeve që jetojnë në zorrat tona. Koncept që tashmë shkenca e ka vërtetuar përmes kërkimeve mbi mikrobiomën. Mikrobioma ndryshe njihet si organ i harruar, pasi ky ekosistem i ndërlikuar shpeshherë është neglizhuar nga studimet tradicionale mjekësore, ku tashmë njihet ndikimi i thellë që paraqet në shëndet. Çfarë është mikrobiota? Mikrobiota është një grumbullim kompleks bakteresh, virusesh, kërpudhash dhe protozoarësh, rreth 100 trilion në total. Popullata më e madhe e mikrobiotës ndodhet në intestin, pra ajo gjendet edhe në lëkurë, në gojë, në fyt, në traktin respirator dhe në atë urogenital. Ndërsa mikrobioma përbëhet nga mikrobiota, gjenet e tyre dhe metabolitet mikrobial, të cilët ndikojnë në shëndetin metabolik, kardiovaskular dhe imun. Çfarë dim ne për mikrobiomën? Ajo krijohet gjatë viteve të para të jetës. Fillimisht paraqitet e brisht, por bashkëpunon me sistemin imunitar. Është shumë e ndryshueshme mes individëve dhe mes vëllezërve dhe motrave. Grupi gjenik është rreth 150 herë më i madh se sa gjenomi njerëzor, prandaj ndryshe njihet dhe si gjenomi i dytë. Llojet bakteriale janë mjaft të qëndrueshme me kalimin e kohës. Formimi ndikohet nga mënyra lindjes, lindje natyrale apo lindje cezariane. Gjithashtu një rol të rëndësishëm në formimin e tyre luajnë edhe faktorët maternal, statusi metabolik i nënës, mënyra ushqyerjes apo marrja e medikamenteve gjatë shtatzanisë. Zhvillimi ndikohet nga mënyra e ushqyerjes fillestare, ushqim me gjy apo me formulë. Ndryshohet gjatë jetës nga mjedisi, nga dieta, nga gjenotipi i organizmit dhe nga stili i jetesës. Ndikohet ndjeshëm nga barnat dhe sëmundjet, ndërsa brishtësia e saj vihet re sërish në moshë të vjetër. Në këtë slajd kemi të paraqitur klasifikimin e mikrobiotës intestinale, ku dominues janë bakteret. Janë të identifikuar 15 filume, prej të cilave 5 janë filumet kryesore: firmikutet, bakteroidet, actinobacteria, proteobacteria dhe verumikobiota. Më shumë se sa 4000 specie bakteriale të ndryshme jetojnë në organizmin e secilit individ. Përhapja e këtyre mikroorganizmave në traktin tretës ndikohet jo vetëm nga pH-i, por edhe nga lëvizshmëria që është e ndryshme në segment të ndryshëm të traktit tretës. Siç e shohim edhe në grafik, përqendrimin më të ulët e kemi në stomak dhe në duoden, si pasojë e pH-it të ulët acid, ndërsa përqendrimin më të lartë e kemi në zorrën e trash, si pasojë e pH-it të lartë bazik dhe motilitetit më të ulët se sa zorra e hollë. Mikrobioma vepron si një organ metabolik i heshtur, i cili paraqet ndikim në tretje dhe në metabolizëm, duke bërë shkatrimin e karbohidrateve komplekse dhe prodhimin e acideve yndyror me zinxhir të shkurtër. Gjithashtu ndërhyn në modulimin e sistemit imunitar dhe ka një lidhje shumë të fortë me boshtin zorr-tru, duke ndikuar në prodhimin e neurotransmetuesve dhe duke ndikuar në këtë mënyrë në humor dhe në funksione të ndryshme mendore. Çfarë është disbioza? Disbioza është tërësia e ndryshimeve që ndodhin në mikrobiom, si pasojë një ndryshimi në përbërjen e mikroorganizmave, në aktivitetin e tyre metabolik, si dhe në shpërndarjen lokale të komuniteteve bakteriale. Si lidhet dhimbja me mikrobiomën? Koncepti klasik i dhimbjes lidhej me një lëndim indor ose me një sensibilizim qendror. Por evidencat e viteve të fundit kanë vënë në dukje faktin se mikrobioma modulon nocicepsionin. Prandaj tashmë dhimbja konsiderohet një fenomen shumë dimensional, i cili nuk ndërmjetësohet vetëm nga sistemi nervor qendror, periferik dhe sistemi imunitar, por dhe nga aktiviteti mikrobial intestinal. Tre janë mekanizmat
kryesor nëpërmjet të cilës mikrobioma ndërhyn në modulimin e dhimbjes. Mekanizmi i parë është aktivizimi i drejtpërdrejtë të nociceptorëve që rezulton nga metabolitët mikrobial, si acidet yndyror me zinxhir të shkurtër, serotonina, histamina, indolet, GABA e të tjerë, të cilët shërbejnë si rregullator fillestar të sistemit nervor dhe modifikojnë mjedisin biokimik të zorrës. Mekanizmi i dytë ndodh në nivel të laminës propria, ku këtu ndodh fenomeni i sensibilizimit periferik. Janë metabolitët, janë komponentët mikrobial, si liposaharidet, alfa-glukani, beta-hidrolizina, të cilat ndikojnë ose aktivizojnë qelizat imunitare, mastocitet, dhe nxisin çlirimin e substancave pro-inflamatore, i substancës P, histaminës, serotoninës e tjerë, të cilat bëjnë aktivizimin e nociceptorëve lokal në nivel të zorrës, duke shkaktuar në këtë mënyrë ulje të pragut të dhimbjes në zorr. Mekanizmi i tretë, po aq i rëndësishëm, është sensibilizimi qendror, që rezulton nga aktivizimi i mikroglisë si pasojë e sinjaleve që shkojnë nga periferia në drejtim të qendrës, duke ditë që ekziston një boshtë lidhje direkte e trurit me zorrën nëpërmjet nervit vagus dhe 80% e fibrave të nervit vagus janë fibra aferente. Pra, më shumë çojnë informacione nga periferia në drejtim të qendrës. Gjithashtu, aktivizimi i mikroglisë rezulton edhe nga citokinat inflamatore që shkojnë nëpërmjet sistemit të qarkullimit. Kjo nxit çlirimin e një kaskade proinflamatore nga interleukina 6, interleukina 1 beta dhe faktori nekrozës tumorale alfa, që bëjnë aktivizimin e nociceptorëve qendror. Etapat kryesore të kërkimit mbi rolin e mikrobiomës në dhimbje. Studimet e hershme mbi mikrobiomën intestinale i kanë hapur rrugën kërkimeve moderne mbi dhimbjen abdominale. Në vitin 1958 përdoret për herë të parë procedura e transplantit fekal në trajtimin e 4 pacientëve me kolit pseudomembranoz, procedurë e cila rezultoi efikase. Dekadat në vazhdim ishin të ngadalta për shkak të kufizimeve teknologjike si edhe njohurive të pakta mbi mikrobiomën. Në vitet 90-2000, probiotiket u integruan në menaxhimin e dhimbjes kronike. Ndërkohë, më pas studimet konfirmuan se mikrobiota luan një rol rregullator aktiv duke ndikuar në mënyrë të drejtpërdrejtë në nociceptor si dhe në aktivitetin e boshtit funksional zorr-tru. Ndërsa periudha viteve 2016-2022, kërkimi u fut në epokën multi-omics, që do thotë studiusit nuk u morren vetëm me mikrobët, por filluan të merreshin edhe me metabolitet dhe me proteinat dhe gjenet e tyre të cilat modifikojnë dhimbjen. Kërkimet mbi mikrobiotën e kanë transformuar konceptin klasik të dhimbjes nga një fenomen strikt neurologjik në një proces multisistemik, multidisiplinar dhe të modifikueshëm terapeutikisht. Sistemi imunitar në zorr është i balancuar mes aktivizimit imunitar dhe supresionit imunitar. Në njërin anë, sistemi imunitar duhet të reagojë ndaj patogjenëve, pra të shkaktojë inflamacion dhe të sulmojë ato, ndërsa në krahun tjetër ai duhet të bashkëjetojë me triliona mikroorganizma, të cilat janë në epitelin intestinal, për të ruajtur tolerancën ndaj baktereve komensale. Ky balancim realizohet përmes një komunikimi të vazhdueshëm dhe kompleks. Komunikimi mes mikrobeve dhe organizmit pritës është një marrëdhënie e vazhdueshme, dinamike treshe. Mikrobiot, epitel dhe sistem imunitar. Metabolitet mikrobial. Acidet yndyror me zinxhir të shkurtër që janë acetati, butirati, propionati, indolet, si dhe GABA, lipidet, peptidet të ndryshme, ushtrojnë veprimin e tyre duke u lidhur me receptorë që janë në sipërfaqe të qelizave epiteliale intestinale. Kjo nxit sekretimin e citokinave pro-inflamatore. Por barriera intestinale nuk ka funksionin vetëm të një barriere fizike. Ai funksionon dhe si një organ imun dhe neuroendokrin. Në veprimin e metabolitëve mikrobial, ai prodhon substanca pro-oksidative, peptide dhe hormone të ndryshme, të cilat në mënyrë të drejtpërdrejtë bëjnë aktivizimin e qelizave imunitare, që nxisin çlirimin e citokinave proinflamatore dhe shtojnë dëmtimet në barrierën intestinale.
Zorra ndryshe quhet truri i dytë, për shkak të sistemit nervor enterik që ka dhe mënyrës se si komunikon me trurin përmes aksit zor-tru. Ka ndikim në përgjigjen ndaj stresit dhe relaksimit. Luan një rol të rëndësishëm në prodhimin e serotoninës që ndikon në humor dhe në gjumë. Rrugët kryesore të komunikimit dy palësh mes mikrobiotës së zorrës dhe trurit janë rruga endokrine, që përbëhet nga aksi hipotalamo-hipofiz-adrenal dhe qelizat enteroendokrine, është rruga nervore, që përbëhet nga nervi vagus dhe qelizat e sistemit nervor enterik, dhe rruga inflamatore, e cila realizohet përmes citokinave. Pra, sinjalet shkojnë në dy drejtime, dhe nga qendra në drejtim të periferisë, por është edhe periferia që çon sinjale në qendër. Duke ndikuar në këtë mënyrë në funksionet e sistemit nervor qendror, në neuroinflamacion dhe gjithashtu në perceptimin e dhimbjes. Ndërkohë që sinjalet me origjinë qendrore rregullojnë fiziologjinë e zorrës dhe përbërjen mikrobiale. Strategjitë menaxhuese të disbiozës variojnë nga konsumi i një diete antiinflamatore në përdorimin e biotikëve, si dhe në terapinë e transplantit fekal. Në këtë slajd kemi të paraqitur mënyrën se si ndikojnë dietat të ndryshme në përbërjen mikrobiale dhe në aktivitetin e tyre metabolik. Siç e shohim, dieta agrare, e cila ka një përmbajtje të lartë të fibrave dhe përmbajtje të ulët të proteinave dhe të yndyrnave shtatëzore, shoqërohet me rritje të diversitetit bakterial, me pasojë rritjen e acideve yndyrore fitimprurës në periferi. E kundërta vihet re në dietën perëndimore, e cila është një dietë që ka një përmbajtje të lartë të proteinave shtatëzore dhe të yndyrnave, me përmbajtje të ulët të fibrave. Pasojat e një diete perëndimore janë ulja e diversitetit bakterial, metabolizimi i aminoacideve dhe rritja në qarkullim të acideve yndyrore izovalente, pra jo fitimprurëse. Studimit e Filipos i vitit 2010 konsiderohet një studim revolucionar në lidhje me mikrobiotën, sepse ishte ndër studimet e para i cili vuri në dukje ndryshimet dhe mënyrën se si ndikon dieta ushqimore në diversitetin bakterial. Në këtë studim u krahasuan dy popullata të fëmijëve të dy vendeve të ndryshme. Popullata e fëmijëve të Burkina Faso, që është një vend i varfër në Afrikën perëndimore, dhe popullata e fëmijëve të Bashkimit Evropian. Popullata e fëmijëve të Burkina Faso, të cilët konsumonin një dietë kryesisht agrare, vihet re që kishin një diversitet të rritur bakterial, ku dominues ishin bakteroidet me 53% dhe me rritje në qarkullim të acideve yndyror fitimprurës, kryesisht të butiratit, i cili njihet për vetitë e tija antiinflamatore. E kundërta vihet re në popullatën e fëmijëve të Bashkimit Evropian, të cilët konsumonin kryesisht një dietë perëndimore, diversiteti bakterial paraqitej i ulur dhe dominues ishin firmikutët. Në qarkullim dominonin bakteret gram negative, me pasojë kemi rritjen e liposaharideve. Rritja e liposaharideve shkakton një endotoksemi metabolike. Cilat janë pasojat e një endotoksemie metabolike? Është mbajtja aktive e një shkallë të ulët të inflamacionit kronik, i cili qëndron në themel të dhimbjes kronike. Për vite me radhë ne kemi menduar se duhet një kohë e gjatë që të instalohet mikrobioma intestinale, pra nuk është se ne mund të bëjmë ndryshime për një kohë të shkurtër, por jo. Një studim i vitit në 2014 vuri në dukje faktin se mikrobioma intestinale është ekstremisht dinamike. Që do të thotë, ndryshimet fillojnë të shfaqen që në 24 orët e para nga momenti i ndryshimit të dietës. Në këtë studim u krahasuan dy grupe të ndryshme individësh, që u nënshtruan dy dietave të ndryshme ushqimore dhe studimi i përbërjes mikrobiale u analizu përpara se të fillohen dietat, modifikimet në dietë. Është interesant fakti se në grupin e individëve të cilët konsumonin një dietë me përmbajtje shtatëzore, kishin një ndryshim të aktivitetit mikrobial në intestin, ndryshime që fillojnë të shfaqen 24 deri në 48 orët e para. Pra, kjo na bën ne të kuptojmë që ne mund të modifikojmë pragun e dhimbjes të pacientit ton duke ndryshuar në mënyrë të shpejtë, duke ndryshuar mënyrën e të ushqyerit të tij. Në trajtimet të reja bën pjesë probiotikët dhe prebiotikët, një rol të veçantë në trajtimin e dhimbjes kanë psikobiotikët, të cilët janë probiotik që ndikojnë specifikisht në aksin zor-tru dhe ulin ndjeshmërinë ndaj dhimbjes.
Një alternativ tjetër terapeutike janë simbiotikët, të cilët janë një kombinim i pre dhe i probiotikëve, të cilët paraqesin një efekt më të qëndrueshëm në uljen e toksinave uremike, të inflamacionit dhe të permeabilitetit intestinal. Fekaloterapia është një procedurë e cila konsiston në transferimin e feqeve nga një person i shëndetshëm tek një person i sëmur pas përpunimit me patjetër dhe filtrimit. Kjo procedurë realizohet nëpërmjet sondës nazogastrike ose nëpërmjet kolonoskopisë. Fekaloterapia është trajtimi më i studiuar dhe më i miratuar për rikthimin e mikrobiotës normale dhe për shërimin e infeksionit të Clostridium difficile. Ndërkohë, studime klinike dhe paraklinike po eksplorojnë efektet e fekaloterapisë në modulimin e mikrobiotës së zorrës, në reduktimin e sensibilizimit periferik dhe qendror, si dhe në përmirësimin e simptomave të dhimbjes kronike, veçanërisht në çrregullime si sindromi i kolonit të irritueshëm dhe në fibromialgji. Vjetre një rritje e fortë e interesit ndër vite për sa i përket procedurës së fekaloterapisë. Nëse në vitin 2008, siç e shohim edhe në grafik, kishim vetëm 2 studime me këtë procedurë, në vitin 2022 kur bashkon në total në 370 studime. Por evidenca solide ka vetëm për disa patologji që janë sëmundje kryesisht të traktit tretës. Gjithashtu, fekaloterapia ka gjetur përdorim edhe në onkologji, në 19 sëmundje të lidhura me patologjit malinje, apo me menaxhimin e efekteve anësore të preparateve të ndryshme onkologjike. Gjithashtu, po studiohen, po realizohen studime në 53 gjendje ekstraintestinale, si në sëmundje neurologjike, metabolike apo autoimune. Trajtimet eksperimentale bëjnë pjesë procedura e modulimit të metabolitëve mikrobial, ndërhyrjet në sinjalizimin qelizor dhe nervor, si dhe qasjet multiomics dhe bioinxhinierike. Si përfundim, themi se mikrobioma përbën një paradigmë të re në alkologji. Menaxhimi i dhimbjes kronike nuk duhet të kufizohet vetëm me bllokimin e receptorëve të dhimbjes, po duhet të përfshihet në modulimin e mikrobiomës si një organ metabolik rregullator. Dietoterapia antiinflamatore, përdorimi i psikobiotikëve dhe mbrojtja e barrierës intestinale duhet të jenë pjesë e protokolleve multimodale të dhimbjes kronike. Një mikrobiom e balancuar është analgjeziku natyral i organizmit përmes prodhimit të SCFA-ve dhe të rregullimit të sistemit imunitar. Për ta përmbyllur prezantimin e sotshëm me këtë slajd, ku vëmë në dukje faktin që ne duhet t'i vëmë vesh ankesave që lidhen me zorrën tonë, pasi ushqimi që ne konsumojmë mund të jetë helmi më i fortë ose ilaçi më i fuqishëm. Gjatë vlerësimit të një pacienti me dhimbje kronike, nuk duhet harrojmë të pyesim për shëndetin e tyre tretës dhe për dietën ushqimore. Faleminderit. Kisha një pyetje, a mendon se modulimi i mikrobiomës mund të bëhet një strategji terapeutike reale për menaxhimin e dhimbjes kronike në të ardhmen, të paktën duke parë praktikën tuaj? Duke qenë se studimet aktuale janë, rezultatet janë pozitive në lidhje me ndikimin që paraqet modifikimi i mikrobiomës, mendoj se duhet bëhen pjesë së shpejti. Është më e rëndësishme. Faleminderit doktoresh, po mendoj ta shkove të fundit po kemi prezantime për mikrobiomën, apo që tha ndej edhe sikur mu ligjërata e parë profesor Apostoli që tha po kthehemi në back to basics, edhe na po kthehemi te Hipokrati, që na ka thonë para 2000 viteve që çdo gjë rrjedh prej zorrëve apo pra mikrobiomës, kështu që po janë seriozisht tema interesante. Ka edhe punime shumë të interesante dhe tema doktoraturës të disa kosovarëve që në Gjermani, gastroenterolog me këtë edhe për shumë suksesshëm, po që pritet eventualisht na dalin në pa. Faleminderit shumë, bashkëkënaqësi të ndëgjuar. Besoj përgjigja që doktoresha dha ishte edhe për mua, se pyetja ime është që këto preparatet e fundit janë në tregun farmaceutik shqiptar dhe teknikat që u thatë kanë filluar të aplikohen, jo ato që ishin në fazën eksperimentale. Për menaxhimin e dhimbjes kronike janë psikobiotikët, dhimbjen kronike. Ka në treg, por nuk gjehen shumë lehtë, se në Shqipëri gjehen. Ndërsa për sa i përket procedurës transplantit fekal, akoma në djenin time të paktën, nuk e di që të jetë një procedurë e cila po punohet. Faleminderit.